Zonja dhe zotërinj, mirëmbrëma, ndër të tjera në edicionin qendror të lajmeve do të ndihni Banka e Shqipërisë mbështet shqetësimin e Fondit Monetar për koncensionet dhe i kërkon qeverisë të fusë faturën e tyre tek borxhi publik konform standardeve ndërkombëtare. Gjithsesi, Banka Qendrore ashtu si Fondi Monetar pohon se koncensionet e trajtuara në mënyrë korrekte mund të jenë shtysë për investime dhe rritje të ekonomisë. Qeveria holandeze i kthen përgjigje deputetëve të grupimit të djathtë që ka një qëndrim anti-shqiptar dhe kërkon kthimin e vizave. Ajo thotë se Holanda nuk mund të heqë vizat për shqiptarët pasi vendimarrja i takon Komisionit Evropian. Raporti zbeh edhe akuzat për ta shkëlqyer krim etnik shqiptar. Ligji për minoritetet has në kundërshtimin e ashpër të pakicës greke, ajo i quan atë një tjetër përpjekje të qeverisë për të futur duart në të drejtat e minoriteteve siç janë përcaktuar nga Bashkimi Evropian, ndërsa minoriteti Maqedonas i bashkohet Tiranës dhe kundërshton ekzistencën e pakicës bullgare. Mirëmbrëma të gjithëve, më tej në këtë edicion informativ do të ndiqni 3 dëshmitar të thirrur nga Prokuroria e Krimeve të Rënda thanë sot në gjykatë se nuk e njihnin Emiliano Shullazin, por disa prej tyre kishin dhënë një version tërësisht tjetër para grupit hetimor. Një ditë pasi ambasadori amerikan i përmendi emrin, gjykata refuzoi kërkesën e të pandeurit për të shpejtuar gjyqimin. Ngricat e dimrit dhe insekti përvëllues i verës e dëmtuan rënd bujqësinë. Zonat që ndjen më shumë pasojat ishin Korça, Kuksi dhe Dibra, dy të fundit edhe zonat më të varfra. Ministria e Bujqësisë është duke llogaritur faturën e dëmit të shkaktuar, e cila pritet të shkojë në 37 milion euro. Pa dëme shpëtuan prodhimet e serave gjatë pranverës. Partizani i futet zyrtarisht në krizë pas barazimit në Tiranë me Lushnjen, e rikthyer nga kategoria inferiore në Superligë. Zërave kritik ndaj stafit teknik të drejtuar nga Luciano Moggi i bashkohet edhe ish trajneri Starova, tani këshilltar i presidentit Demi. Ndeshja e ardhshme me Teutën mund të përcaktojë edhe fatin e trajnerit Mark Juliano. Banka e Shqipërisë mbështet shqetësimin e Fondit Monetar për koncensionet dhe i kërkon qeverisë të fusë faturën e tyre tek borxhi publik konform standardeve ndërkombëtare. Gjithsesi, Banka Qendrore, ashtu si Fondi Monetar, pohon se koncensionet e trajtuara në mënyrë korrekte mund të jenë shtysë dhe investimet në rritjen ekonomike. Pas Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe Banka e Shqipërisë ka kërkuar që koncensionet të trajtohen sipas normave ndërkombëtare duke regjistruar si borxh kur mbartin detyrime për buxhetin. Banka e Shqipërisë natyrisht i mbetet mendimit që pasqyrimi i këtyre projekteve duhet bëhet në mënyrë transparente dhe brenda standardeve ndërkombëtare. Ne mbetemi të hapur të shikojmë ecurin, të shikojmë progresin e këtyre projekteve. Është një projekt i madh i parashikuar për 4 vitet e ardhshme dhe normalisht do duhet të elaborohet, detajohet në buxhetet e çdo viti. Por ashtu si FMN, Banka e Shqipërisë nuk është kundër koncensioneve. Guvernatori Genseko tha se nëse përzgjidhen me kujdes, ato mund të nxisin ekonominë dhe rritjen e të ardhurave. Aplikimi i koncesioneve ose i programit të PPP-ve, në rast se do të bëjnë në mënyrë të studiuar, në rast se do të kishin projekte me rentabilitet të lartë, me prioritetet përcaktuara qartë, të cilat do të rezultonin të suksesshme, sigurisht do të ndikonin në rritjen ekonomike të vendit dhe në përshpejtimin e integrimit të vendit në Bashkimin Evropian. Shqetësimi se përse Fondi Monetar Ndërkombëtar kërkon që koncensionet të regjistrohen si borxh lidhet me programin e rindërtimit që kryeministri Edi Rama shpalli në fillim të këtij viti. Sipas tij, programi qeveria parashikon të financojë një sër projektesh publike përmes kapitalit privat në formën e koncensioneve. Fillimisht qeveria pati deklaruar se programi parashikon të investojë 1 miliard euro, por zyrtarisht ende nuk ka një shifër të saktë. Por cilat janë veprat që do të ndërtohen me koncension? Projekti më i madh është rruga e Arbërit. Rruga parashikohet të kustojë 250 milion euro dhe ndërtimi i saj pritet të fillojë së shpejti. Investimi i dytë më i madh është rruga Tiranë-Thuman-Vor. Ky aks pritet të kustojë rreth 170 milion euro dhe do të ndërtohet po me të njëjtën skem përmes partneritetit publik-privat. Pjesë e paketës së investimeve të paralajmëruar nga kryeministri Rama është edhe përfundimi i unazës së madhe të Tiranës në segmentin nga uzina e autotraktorëve deri tek Shqiponja dhe më tej ndërtimi një mbikalimi në rrugën e Kavajës. Ky investim parashikohet kushtojë mbi 120 milion euro. Një pjesë shumë e rëndësishme e paketës janë edhe akset bregdetare, ndër segmentet kryesore që do të ndërtohen përmes kësaj skeme janë edhe rruga Kardhiq-Saran dhe ajo Oriku-Mimar,
por investimet nuk do të prekin vetëm rrugët. Në 3 vitet e ardhshme do të financohen 10 projekte në zona turistike të vendit, do të ndërtohen mbi 50 shkolla dhe disa spitale dhe qendra shëndetësore. Ky është Top Channel. Qeveria holandeze i kthen përgjigje deputetëve të grupimit të djathtë që ka një qendrim anti-shqiptar dhe kërkon kthimin e vizave. Ajo thotë se Holanda nuk mund të heqë vizat për shqiptarët, pasi vendimarrja është e Komisionit Evropian. Raporti zbeh edhe akuzat për ta shtuqueturin krim etnik shqiptar. Holanda nuk mund të rikthejë vizat në mënyrë të njëanshme për Shqipërinë. Kjo për arsye subjektive pasi kriminaliteti shqiptar, megjithëse në vëmendjet e autoriteteve nuk është aq i lartë sa përflitet, por edhe për arsye objektive, pasi vendimi i përket Komisionit Evropian. Debati gati një mujor mes Amsterdamit dhe Tiranës ka marrë përgjigje përfundimtare nga Ministria e Sigurisë dhe Drejtësisë holandeze, e cila ishte përgjigjur 12 pyetjeve të dorëzuar nga deputetët e CDA-s mbi kriminalitetin shqiptar. Nëse ka një njoftim të tillë nga një vend antar, është Komisioni Evropian ai që hulumton dhe si pasojë merr vendim të zbatojë apo jo pezullimin e regjimit pa viza. Komisioni Evropian e vlerëson problemin e konstatuar sipas interesave të Bashkimit Evropian. Nga vendet anëtare kërkohet miratimi i tyre. Nëse mbas një periudhe 9 mujore nuk ka përmirësime, mund të ndodhë pezullimi nëpërmjet një akti që i delegohet Komisionit Evropian. Si Këshilli, ashtu edhe Parlamenti Evropian mund të kundërshtojnë veprimin e deleguar të Komisionit Evropian. Ministria holandeze njofton deputetët e CDA-s se Komisioni Evropian ka nisur një monitorim për të gjithë vendet e Ballkanit Perëndimor lidhur me regjimin e vizave. Komisioni Evropian ka shpallur një monitorim për vendet e Ballkanit Perëndimor. Ky monitorim pritet në fund të këtij viti. Qeveria në fillim duhet të ketë rezultatet e raportimit, pra me të dhëna konkrete dhe informacion domethënës dhe objektiv nga autoritetet kompetente përpara se të marrë në konsiderat një kërkesë drejtuar Komisionit Evropian për procedurën e bllokimit të vizave. Po ashtu përgjigjet e Ministrisë së Sigurisë dhe Drejtësisë relativizojnë dhe zbejnë akuzat për një numër të madh krimesh nga shqiptarët. Numri incidenteve me persona të nacionalitetit shqiptar është në shifra absolute relativisht i ulët. Brenda kësaj vlen të thuhet se numri i krimeve të një karakteri të organizuar është relativisht i lartë. Problematika përqendrohet në Amsterdam dhe Rotterdam. Këto aktivitete lidhen me trafikimin e drogës, si dhe problematikën e shqiptarëve që futen në kontenierët e Hoek van Holland dhe në të tjera zona portuale. Qeveria holandeze thotë se bashkëpunimi me Shqipërinë në fushën e ndalimit të migracionit të palishëm, kriminalitetit ndërkufitar dhe kthimit të emigrantëve është i mirë dhe vullneti për bashkëpunimin është i madh. Ligji për minoritetet has në kundërshtimin e ashpër të pakicës greke quan atë një tjetër përpjekje të qeverisë për të futur duart në të drejtat e minoriteteve siç janë përcaktuar nga Bashkimi Evropian, ndërsa minoriteti maqedonas i bashkohet Tiranës dhe kundërshton ekzistencën e pakicës bullgare. Ligji për minoritetet hasi në kundërshtinë e përfaqësuesit të grupit kryesor, atij grek. Do ta quaja fatale nëse ky lig shkon nesër ose pas nesër për votim në parlament. Është një lig që nuk i shton asgjë kuvendës skuadër, po i heq. Duke i kaluar kompetencat Këshillit e Ministrave, edhe heq shumë gjëra nga të drejtat që ne i kishim nga konventa kuadër i Këshillit të Evropës. Në kundërshtinë e paraqitur me shkrim, Omonia kërkon atë që është kërkuar në Maqedoni, 2 gjuhësi në njësitë administrative ku 1/3 e popullsisë i përket minoritetit. Madje sipas saj duhet të bëhet dallimi midis minoritetit etnik dhe atij kulturor gjyqësor, pasi sipas Omonias, minoriteti vlen nuk është pakicë kombëtare por lingvistike. Dhe pjesa më e madhe e tyre u bë deklaruan dhe i përkasin minoritetit etnik grek. Por ministri Bushati ishte i drejtë për drejtë në përgjigjen për kreun e Omonias. Me këtë ligj shuhet pozita e privilegjuar e secilës prej pakicave në raport me tjetrën. Dhe fshihet dallimi që ka ekzistuar deri më sot. Bullgaria kërkon minoritet në Shqipëri, por kundër nuk pati vetëm ministrin e jashtëm, por edhe maqedonasit. Në Shqipëri nuk ekziston minoritet bullgar. Ky është një deformim i historisë dhe i së vërtetës. Pra, në Brez, Goldberg, ku pretendoj bulgarat, Bullgaria që ka bulgar, jeton vetëm komunitet maqedonas. Kjo kërkesë e Bullgarisë për njohje të bulgarë në Shqipëri ka të bëjë me projektin e Bullgarisë së Madhe. Ky kapitull është mbyllur për momentin edhe për ministrin Bushati. Nga viti 45 që është bërë censusi për herë të parë, e deri tek 2011 që është censusi i fundit, nuk
ka pakica tjera të identifikuara përveç pakicave që listohen në këtë ligj, pra 8 pakicave. Por sërish përfaqësuesit e shoqatave bullgare kërkonin njohjen e këtij minoriteti. Ne si përfaqësues të organizatave të minoritetit bullgar në Shqipëri, shprehim kërkesën tonë mbi bazën e ligjeve të Shqipërisë, fakteve historike, vullnetit dhe dëshirës të shtetasve, kërkojmë njohjen e pakicës bullgare në Shqipëri. Por nga maqedonasit, akuza vjen edhe më e rëndë. Lidhen shoqata të reja gjëra të bullgare në Shqipëri, që këto shoqata japin pasaportë bullgare, ndërmjetësojnë marrjen e pasaportës bullgare dhe jo vetëm komuniteti i Maqedonës, por shumë qytetarë shqiptarë dhe vetë shqiptarë po aplikojnë, po bëhen bullgar, po vetëm për të ikur në Europë. Në këtë përplasje brenda shtëpisë bullgaro-maqedone, Shqipëria duket se kërkon të rilarg. Ne si shtet nuk kemi preferuar që të hymë në çështje identitare, që në fakt nuk janë çështjet tona, por që është një teatër në thonjza që luhet mes shteteve tjera. 3 dëshmitar të thirrur nga Prokuroria e Krimeve të Rënda thanë sot në gjykatë se nuk e njihnin Emiliano Shullazin, por disa prej tyre kishin dhënë një version tërësisht tjetër para grupit hetimor, por një ditë pasi ambasadori amerikan i përmendi emrin, gjykata refuzoi kërkesën e të pandeurit për të përshpejtuar gjyqin. Në procesin ndaj Emiliano Shullazit kontrollojnë rreptësisht të gjithë përpara se të hyjnë në sallë, që nga avokatët, dëshmitarët deri tek gazetarët. I përmendur një ditë më parë nga ambasadori amerikan, Emiliano Shullazi vazhdoi i qet pyetjet ndaj dëshmitarëve të thirrur nga Prokuroria e Krimeve të Rënda. Ismail Dervishi është njëri nga dëshmitarët që foli para trupës gjyqësore, edhe që më pas u pyet nga Emiliano Shullazi, a më njeh ti mua, a më ke parë ndonjëherë? Ndërsa mori përgjigje nuk të njoh, nuk të kam parë asnjëherë. Sipas tij, gjatë kohës që ishte i punësuar si magazinier në një firmë, 4 persona kanë hyrë në objekt dhe njëri prej tyre, pasi është prezantuar si Emiliano Shullazi, ka marrë telefonin e zyrës dhe i ka kërkuar takim pronarit. Por dëshmitari në seancë e mohoi këtë version, duke shtuar se kërcënuesi nuk ishte Shullazi. Nga ana e tij, biznesmeni Adriati Kërçuku kujtoi se pasi dikush i ishte prezantuar në telefon, Shullazi jam, pres të më takosh, një muaj më pas sipas tij thjesht kishte ndodhur një shpërthim në makinë. Por as biznesmeni nuk e kishte takuar kurrë dhe as e kishte parë ndonjëherë Shullazin. I pandeuri Shullazi kërkoi që gjykata të përshpejtojë gjykimin dhe të zhvillojë 2 seanca në javë, kërkesë e cila u refuzua. Të martën që vjen janë thirrur për të dëshmuar për episodin e kërcënimit të rektorit Mynir Koni, ish-ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri, drejtori i përgjithshëm i policisë Haki Çako, dekani Dori Kule, Klodeta Dibra, Shezai Rokaj dhe Majlinda Keta. Gjykata e lartë shpalli mos kompetencën për të shqyrtuar dosjet ndaj ish-deputetëve. Çështja e ish-deputetëve Alfred Peza dhe Astrid Veliaj është dërguar pranë gjykatës së krimeve të rënda. Njëjti vendim pritet të merret edhe për deputetin Tom Doshi, duket se pas kësaj sjelljeje të re qëndrojnë ndryshimet që solli reforma në drejtësi. Reforma në drejtësi po jep efektet e para direkte në sistem. Gjykata e lartë ka filluar t'i jap lamtumirën gjyqeve për dosjet që kanë në gjykim, për deputet dhe ish-deputet të cilët janë gjykuar për vite të tëra pranë kësaj gjykate si shkallë e parë. Dosja e radhës për të cilën Kolegji Penal shpalli mos kompetencën është ajo kundër ish-deputetit Alfred Peza, që sipas legjislacionit të mëparshëm për shkak të cilësive të tij, gjykohej në kompetencat e shkallës së parë pranë gjykatës së lartë. Çështja Peza si dhe ajo kundër ish-deputetit demokrat Astrid Veliaj janë deleguar pranë gjykatës së krimeve të rënda. Kjo gjykatë do të jetë kompetence të shqyrtojë dosjet për personat që gjykoheshin në jurisdiksion fillestar në gjykatën e lartë, derisa të ngrihet gjykata kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Burime nga gjykata e lartë i than Top Channel se shpejt pritet që të shpallet mos kompetenca edhe për 2 dosje të tjera, me të akuzuar deputetin Tom Doshi. Gjykata e lartë ka gjykuar në rreth 35 raste deputet, kryeministra e ish-kryeministra, kryesisht për akuzat e shpifjes kundër njëri tjetrit. Pjesa dërmuese të cilave janë pushuar jo vetëm për shkak të paqes mes palëve, por edhe për mos vërtetim të akuzës. Në historinë e saj për korrupsion në jurisdiksion fillestar, gjykatësit e lartë kanë dënuar si për ironi vetëm një ish-kolege të tyre, gjyqtaren Majlinda Andrea.
Socialistët, LSI dhe PD bashkuan votat për të miratuar disa vendime të Bashkisë së Tiranës. I vetmi projekt që pak ditë më parë nuk mori mbështetjen e Partisë Demokratike ishte ai për parkun qendror të Tiranës. Projekti është votuar vetëm nga PS dhe LSI dhe parashikon një hapësirë 10 herë më të madhe se parku Rinia. Këshilli Bashkiak I hapi rrugë ndërtimit të parkut qendror në Tiranë, I cili do të jetë një hapësirë e gjelbër afro 10 herë më shumë se parku Rinia. Përveç gjelbërimit, në këtë park do të ketë një hapësirë ujore, duke shndërruar atë në parkun më të madh në zonën veriore të kryeqytetit. Patjetër që ka gjelbërim dhe pemë, por ka kënde lodrash, hapësira të ndryshme për të patur koncerte, për të shplodhur, për të vrapuar, për të dalë në biçikletë. Dhe rrjedhimisht tentojmë që të krijojmë le të themi një tjetër pol të rëndësishëm me gjelbërim në një zonë që patjetër do marrë dhe zhvillim. Parku qendror I Tiranës do të pozicionohet në krahun e majtë të bulevardit të ri, aty ku sot gjendet tregu I rrobave të përdorura, dhe më pas do të lidhet me një tjetër hapësirë të gjelbër në zonën e bregut të lumit. Investimet e bëra nga bashkia pritet të nxisin edhe investimet private në këtë zonë. Patjetër që ky është një pol I ri I qytetit, është një hapësirë e re ku qyteti mund të shfryjë pak atë presionin e zhvillimit që shpesh herë në disa vende të tjera të Tiranës është I vështirë për të ndodhur. Ne për herë të parë mendoj në historinë e Tiranës, përpara kemi investuar në infrastrukturë, pra kemi rrugën, kemi kanalizimin, ujësjellsin, ndriçimin dhe më pas po shohim mundësinë në një mënyrë shumë të mirë organizuar, shumë të rregulluar edhe nga ana estetike, për të incentivuar zhvillimin privat. Në këtë zonë të Tiranës do të ndërtohet duke I dhënë rëndësi shfrytëzimit të vëllimit të ndërtimit dhe jo hapësirës së truallit, për të liruar sa më shumë hapësirë për publikun. Kemi në plan ta zhvillojmë parkun pa shpronsuar, duke që intensiteti në këtë zonë është relativisht I ulët, trulli që menaxhohet lejon që një pjesë e mirë e hapësirës të lirohet për përdorimin e parkut. Pra kemi një plan të qartë se si ta arrijmë të realizojmë parkun, patjetër në një afat mesëm. Ministri e Arsimit Lindita Nikola thot për Top Channel se pas akreditimit institucional të universiteteve procesi nuk quhet I kryer. Së shpejti nisë dhe verifikimi kritereve të ligjit si dhe akreditimi cilësisë programeve të studimit. Ky është dhe reagimi I parë I ministrisë pas raportit që la ndër vendet e fundit Universitetin e Tiranës. Për pothuajse të gjitha universitetet publike dhe private, rezultati I akreditimit të britanikëve u vlerësua pozitivisht për te I afateve. E kundërta ndodhi me Universitetin e Tiranës I vlerësuar si institucioni më I dobët me gjithë pretendimet e tij kundër. Po cili është komenti I ministres së Arsimit Lindita Nikola pas një vlerësimi të përmasave ndërkombëtare si ky I agjensisë angleze? Kemi të bëjmë me akreditim institucional, do të shërbejë si një proces të jetë I shëndetshëm, do të jap impaktin pozitiv për cilësinë e formimit në këto institucione. Po për rezultatin e dobët të Universitetit të Tiranës, a ka ministrja Nikola një qëndrim konkret? Rektorati I Universitetit të Tiranës është në lirinë e vet të ndërmarrë gjithë hapat. Por përpara se ne t'i drejtojmë dhe të orientojmë gjithë debatin drejt një padrejtësie, Universiteti I Tiranës, por jo vetëm, ta shohin këtë si një proces të shëndetshëm për të zbuluar ca të vërteta në kuptimin e përmirësimit dhe jo denigrimit. Por ministrja Nikola paralajmëron një tjetër proces të rëndësishëm që këtë herë mund të ngrejë një pikpyetje edhe më të madhe në sistemin e arsimit të lartë, atë të cilësisë akademike. Ky nuk është një proces që kryhet një herë për gjithmonë. Do të vijojë sërish me verifikimin e kritereve të ligjit, po ashtu edhe me akreditimin e cilësisë programeve studimit që ofrojnë universitetet tona. Nuk kemi një afat të përcaktuar, por është një proces në cilin ne do të futemi menjëherë. Ngricat e dimrit dhe I nxehti përvëlues I verës e dëmtuan rënd bujqësinë. Zonat që ndjenë më shumë pasojat ishin Korça, Kuksi dhe Dibra, dy të fundit edhe zonat më të varfra. Fatura e dëmit të shkaktuar pritet të shkojnë në 37 milion euro. Pa dëme shpëtuan prodhimet e serave gjatë pranverës. Në 8 muajt e parë të vitit, kapriçot e motit dëmtuan 2 herë fermerët për shkak të ngritës së fillim vitit dhe thatësirës në korrik dhe gusht. Më të dëmtuar kanë qenë fermerët e zonave të Korçës, Dibrës dhe Kuksit që kanë investuar në pemtari. Kjo periudhë ka bërë të ndikoj në prodhimin dhe në dalje në treg të fermerëve shqiptarë. Në fillim të vitit kam prekur pemtarinë e cila ka qenë në një moment të lullëzimit sajt, në moment kritik dhe ngricat kanë bërë që efektet jenë të menjëhershme duke dëmtuar në masë të madhe. Ministria e Bujqësisë është duke përfunduar raportin e detajuar të dëmeve në 3 qarqe të vendit. Dëmi ekonomik aktual sipas llogarive të deritanishme është llogaritur afër 40 milion eurove. Mendoj 35-37 milion euro që është vlerësohet dëmi. Këto do të dalin
si pasojë e llogaritjeve që do të jenë në ditën në vazhdim me shifrat sakta dhe me kultura, sipërfaqe, sasi. Produkti më i dëmtuar nga thatësira do të jetë molla si kulturë tradite këtyre zonave. Sipas Ministrisë së Bujqësisë, produktet që u kanë shpëtuar dëmeve që mund të cënojnë edhe eksportin janë perimet dhe produktet e tjera të serave. Prodhimi i eksportit nga fermerët shqiptar nuk është kapur nga thatësira, për shkak sepse prodhimi i eksportit krijohet nga ferma të mëdha, nga ferma të cilat përdorin teknologji të lartë, nga prodhimi në sera. Dhe eksporti në Shqipëri për prodhimet e perimeve është në periudhën prill deri në qershor. Kombëtarja Kuqezi po përgatitet për 2 ndeshjet e radhës me Spanjën dhe Italinë. Lojtarët thonë se ndeshjet me 2 ekipet e mëdha do të jenë të vështira, por ekipi kërkon që të provojë. Ndeshja me Italinë do të shënojë edhe lamtumirën e Lorik Canajt, kapitenit, që u kthye në burim frymëzimi për të gjithë ekipin. Kombëtarja shqiptare do të mbyll fushatën e eliminatoreve të botrorit 2018 me skuadrat që janë në 2 vendet e para të grupit G, Spanjën dhe Italinë. Sipas Frederik Veselit, skuadrën tonë përfaqësuese e presin 2 sfida të vështira në të cilat ata do të provojnë të marrin diçka. Spanja dhe Italia janë skuadra shumë të forta, thonë se janë më të mirat në botë. Ne do provojmë normal me fitu lojën, po e dim se do jetë e vështirë, po nëse punojmë edhe japim maksimumin. Ndeshja me Italinë do të jetë ajo e lamtumirës së Lorik Canës nga futbolli, ndërkohë që nga kombëtarja ish kapiteni është tërhequr një vit më parë. Prezenca e Lorikut ishte shumë e fortë, po ne jemi skuadër edhe punojmë njëri me tjetrën për kombëtarën, domethënë nuk ka asnjë ndryshim. Për ndeshjet me Spanjën dhe Italinë, Panucci ka sjellë për herë të parë në kombëtaren A Emanuele Ndojin, i cili theksoi se është shumë i lumtur për këtë fakt dhe nuk pret aktivizim të menjëhershëm. Jam i gëzuar se më ka thërë kombëtarja e madhe, e trajneri. S'pretendoj gjanë se jam i ri, hera parë si vi këtu me kombëtaren, gjëse unë jam dispozicion në trajneri, gjëse trajneri më vend fush, unë jam i gëzuar e i lumtur. Kombëtarja shqiptare e U19 nis këtë mesjavë rrugtimin e saj në eliminatorët e Evropianit të vitit 2018, fushatë të cilën do ta zhvillojnë në Tiranë. Kuqezinët e drejtuar nga Arion Bogdani do të përballen fillimisht me Ukrainën, ndërkohë që më pas do të luajnë me Malin e Zi dhe Norvegjin. Për këto 3 ndeshje, unë kam bërë zgjidhjen sa më të mirë që është e mundur për këtë kombëtare dhe shpresoj që këto 3 ndeshje të lozin sa më mirë, të japin maksimumin në fushë. Dhe unë shpresoj që këto 3 ndeshje neve do paraqitemi shumë mirë. Në konferencën përshtyp ishte edhe kapiteni i skuadrës përfaqësuese të 19 vjeçarëve Rezar Terama, i cili theksoi se të gjithë janë gati për këto eliminatore. Në këto ndeshje duhet të lexosh kundërshtarin edhe të veprosh me si është kundërshtari. I kemi bërë të vite të forta, jemi gati për këto 3 ndeshjet. Edhe sidomos për ndeshjen e parë për Ukrainën, kemi lexuar shumë mirë kundërshtarin. Edhe jem të gatshëm. Ndeshja mes kombëtares shqiptare U19 me Ukrainën do të tuhet në Selman Stërmasi të mërkurën në orën 14. Partizani futet zyrtarisht në krizë pas barazimit në Tiranë me Lushnjën e rikthyer nga kategoria inferiore në Super League. Zërave kritik ndaj stafit teknik të drejtuar nga Luciano Moggi bashkohet edhe ish trajneri Sulejman Starova. Tani këshilltari presidentit Demi, ndeshja e ardhshme me Teutën mund të përcaktojë dhe fatin e trajnerit Mark Juliano. Pas barazimit 0-0 me Lushnjën, Mark Juliano e pranoi situatën e vështirë me të cilën po përballet Partizani në këtë fillim sezoni, që është larg çdo pritshmërie të drejtuesve të klubit. Tekniku italian erdhi në drejtimin e kryeqytetasve me një projekt të qartë të prezantuar nga Partizani dhe me synimin për të tentuar fitimin e titullit kampion në kategorinë superiore, por pas 3 muajsh situata po shihet në një këndvështrim krejt tjetër. Në 4 javët e para, Partizani ka treguar se jo vetëm nuk di të fitojë, por nuk di as të shënojë, duke bërë që të ngrihen pikpyetjet e mëdha për këtë projekt të kuqve. Vetëm 2 pikë të grumbulluara, asnjë gol i shënuar, e 4 të pësuar. Ky është bilanci i kësaj skuadre në këtë fillim sezoni, që është shumë larg pritshmërive të drejtuesve të klubit. Edhe vetë trajneri e di shumë mirë këtë, edhe pse ai po mundohet të shfaqet i qetë. Por nuk ndodh kështu me Sulejman Starovën, që e njeh mirë punën me këtë skuadër, e që aktualisht është në rolin e këshilltarit të presidentit Demi. Ish trajneri të kuqve nuk nguroi t'i avër barrën e përgjithësive Luciano Moggit e vet Julianos.
I pari u vu në bankën e të akuzuarve për lëvizjet në Mercato pasi u larguan disa prej emrave më të rëndësishëm të skuadrës, si e Kuban apo Torrasa, protagonistët të kuqve në sezonet e fundit. Juliano u shënjestrua për zgjedhjet e tij tekniko-taktike, pasi sipas Tarovës, nëse një skuadër nuk funksionon në fushën e lojës, trajneri ka padyshim përgjegjësinë e tij. Këtë javë nuk ka ndeshje të kampionatit për shkak të eliminatorëve të botrorit dhe kjo i jep mundësinë Julianos që të ketë më shumë kohë për të punuar me lojtarët dhe për t'u transmetuar më mirë idetë e tij. Angelin Preliocaj, një nga koreografët më të mirë në botë, premierën e shfaqjes së tij të re do ta jap në Tiranë. Ajo është quajtur Still Life. Në Pallatin e Kongreseve po zhvillohen edhe provat gjenerale një ditë para se premiera të vijë për publikun e kryeqytetit. Këto janë pamjet që sjell operatori ynë Leonard Guni. Më herët, gjatë ditës, Preliocaj tregoi edhe thelbin e krijimit të tij. Ai tha se donte të tregonte se sa të vegjël janë njerëzit në këtë univers dhe se sa e vogël është jeta jonë e vogël brenda jetës së madhe. A i ka mbërritur në Tiranë, së bashku me trupën e tij të balerinëve, të cilët mbrëmjen e 4 tetorit, do të nqisin në skenë e Pallatit të Kongreseve 2 krijimet të tij. Koreografi francez me origjinë shqiptare Angelin Preliocaj më në fund ka zbuluar edhe krijimin e tij më të ri, që e sjell si premier botërore në skenën shqiptare. Pjesa e parë e programit është Tret d'Union, balet me 2 kërcimtare. Është një balet i njohur që e kanë krijuar në vitin 1989, por vi gjithashtu edhe me një krijim të ri. Jam shumë i lumtur dhe i prekur do të thoja që hera e parë që ky krijim do të shfaqet jashtë pavionit të zi, që është vendi im i krijimit, aty ku punoj në Francë dhe që është pikërisht në Shqipëri shfaqja e parë e këtij baleti. Quhet Still Life dhe zgjat 50 minuta. Nëpërmjet lëvizjeve dhe jetës në skenë, dua të përcjell vanitetin që ne kemi. Kam dashur të tregoj sa të vegjël jemi në këtë univers dhe sa e vogël është jeta jonë brenda kësaj jete të madhe. Preliocaj një vit më parë solli për publikun filmin artistik Polina, në cilësinë e regjisorit dhe koreografit. I pyetur nëse është një film autobiografi, ai përgjigjet. Nuk është bash jetën e jame, është jeta e shumë dansër. Per shembull, Nurejev e ka jetën gati i saj. Edhe ai ka lënë në shtëpi të vogël me non e bab që s'kan pare, edhe ai ka shku ashtu, më fel e më lartë. Çmimi i Nobelit në fizikë është dhënë shkencëtarëve që zbuluan valët gravitacionale të universit. Rainer Weiss, Kip Thorne dhe Barry Baris në fakt konfirmuan atë që 100 vite më parë kishte thënë Albert Einstein. Nobelisti i vjetshëm i fizikës i shkoi 3 shkencëtarëve amerikanë që zbuluan valët gravitacionale të universit, të parashikuara nga Albert Einstein përpara 100 vjetësh, por të diktuara për herë të parë vetëm 14 shtatorin e 2015-s. Pritshmëritë për njohjen e punës së Rainer Weiss, Kip Thorne dhe Barry Baris ishin të mëdha. Dhe në fund, Komiteti i Nobelit nuk zhgënjeu. Akademia Mbretërore Suedeze e Shkencave vendosi që çmimin e fizikës për këtë vit t'i jap gjysmën Rainer Weiss dhe gjysmën tjetër ta ndajnë mes tyre Barry Barish dhe Kip Thorne, që të gjithë ata pjesëtar të bashkëpunimit Ligo Virgo. Akademia citon për këtë vendim kontributet thelbësore të detektorëve të Ligos në vëzhgimin e valëve gravitacionale. Valet gravitacionale përshkruajnë si tërheqje dhe shtrëngime që ndodhin në materialin hapësirë-kohë kur objekte të mëdha marrin shpejtësi. Deformimi i hapësirës që rezulton nga shkrirja e 2 vrimave të zeza u diktua fillimisht nga laboratori amerikan Ligo 2 vjet më parë, çka shënoi edhe pikën kulmore të një kërkimi shumë dekadësh. 3 raste të tjera janë zbuluar që prej atëherë. Me atë që fitoi përcaktimin e zbulimit të shekullit, Ligo, pranë të cilit punonin edhe laureatët e këtij viti, e ka justifikuar plotësisht ekzistencën e tij. Përveç vlerësimit moral, për shkencëtarët ka si përherë edhe një shpërblim financiar. Weiss do të marrë gjysmën e 831.000 poundëve që vinë me çmimin prestigjos, ndërsa 2 shkencëtarët e tjerë do të ndajnë mes tyre gjysmën tjetër. Kulmi i javës së modës në Francë është sfilata e Chanel, jo vetëm për krijimet, por edhe për skenografinë madhështore, ndërsa sfilata e Moskinos tërhoqi vëmendjen sepse në pasarel u ngjit vajza 16 vjeçare modele Cindy Crawford, bukuria e së cilës reflektonte atë të sëmës, tashmë mbi 50 vjeç.